Arestohet shefi i policisë së burgut të Drenovës, dyshohet se ka lidhje me vrasje në burgun e Peqinit. Lidhemi në këtë momente me gazetarin dhe kolegen Lorena Kodra për më shumë informacione. Lorena, të përshëndes, cilat janë detajet më të fundit në lidhje me këtë ngjarje? Ju përshëndes, atëherë sipas informacioneve që ne kemi marrë deri në këtë momente, bëhet e ditur se Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm në sistemin e burgjeve ka arrestuar shefin e policisë së burgut të Drenovës, Mariglen Kadiun. Si pas informacioneve, Kadiu ka kaluar në Drenovë rreth 7-8 muaj më përpara, ndërsa më herët ka ushtruar prej vitesh të njëjtin funksion në burgun e Peqinit. Në fakt, arrestimi i tij dyshohet që të lidhet me ngjarjen e ndodhur në Peqin, me vrasin aty, ndërkohë që gjykata për Kadiun ka dhënë masën e sigurisë së arrest shtëpie për ngjarjen e burgut të Peqinit. E kuptoj. Mirë Lorena, unë të falenderoj për gjitha detajet që përcollën në lidhje me këtë lajm të fundit. Përshëndes. Faleminderit ju.